Italia jep fund krizës politike më të gjatë në historinë e Republikës. Qeveria e re me kryeministër Giuseppe Conte të propozuar nga koalicioni dy forcave politike populiste, Lega Nord dhe Lëvizja e Syet, në orën 16 do të bëjnë betimin para presidentit Mattarella. 88 ditë pas votimit të 4 marsit, mes bisedimesh, takimesh dhe negociatash, presidenti Mattarella hoqi dorë nga vendimi i tij për mandatimin e një kryeministri teknik dhe i dha drejtën jeshile Luigi Di Maios dhe Matteo Salvinit, të cilët plotësuan të gjitha kushtet për formimin e qeverisë së re. Pak ditë më parë, presidenti vendosi veton ndaj kandidatit për ministër të ekonomisë Paolo Savona për shkak të bindjeve të tij euroskeptike. Di Maio dhe Salvini zëvendësuan emrin e tij me Giovanni Tria, ndërsa Savona do të mbajë postin e ministrit të politikave të komunitetit. Ekzekutivi i ri përbër nga 7 pjesëtarë të pesyjeve dhe 6 legas do të punojë me vendosmëri për të përmirësuar cilësinë e jetesës së të gjithë italianëve. Kështu shpreh Conte pas prezantimit të listës së tij të ministrave. Luigi Di Maio do të mbajë postin e zëvendës kryeministrit dhe ministrit të punës, ndërsa Matteo Salvini do të jetë zëvendës kryeministër dhe ministri i brendshëm. Një kabinet populist me një program mjaft të rrezikshëm për Italinë, kështu e ka cilësuar qeverinë e koalicionit kryetari i Partisë Demokratike, Maurizio Martina. Për liderin e Forza Italia, njëkohësisht lider i koalicionit të qendrës së djathtë, Silvio Berlusconi, qeveria e re ka një orientim të fortë pesyesh dhe një program të pamundur për tu realizuar. Ndërsa partia Fratelli d'Italia njoftoi se do të abstenojë gjatë votbesimit të qeverisë në parlamentin italian.